votues, po dhe 4 milion, 5 milion votues i shkatron ato. Edi Rama, për të rëmbyrë zgjedhjet, si fiton të kur, po të mos bënte listat, e 28 deputetëve nga bandat, nga kartelët e drogës, tropinët, qelët, e tjerë. Edi Rama i do ishte humë si me i madhë, në qofë se nuk do ndante 100 euro në mes fushatës për çdo pensionist, duke shkelur ligjin kombëtar dhe ndërkombëtar. Edi Rama do ishte humës dhe para gjykatës sot, në qofë se nuk firmoste licencat për 28.000 hektar kanabis në mbar vendin. Do ishte humës sot dhe para gjyqit, në qofë se nuk shtronte administratën, shërbëtor të qytetarëve në terrorist politik të votës lirë. Edi Rama nuk do ishte humës sot në rast se nuk përdor të gjithë fuqinë ekzekutive për leje ndërtimi, për certifikata, për të gjitha në mënyrë që të mashtronte për votat. Por miq, ky është 35 vjetor dhe ne bëjmë bilans. Ne absolutisht në historinë tonë kemi patur gabime, kemi patur tmeta, kemi patur defekte, kemi njohur ato, por një mësim nuk e ka nxjerrë ai. Ne jemi të pamposhtur. Po. Ne jemi të pamposhtur. Edhe ne u kemi provuar shqiptarëve. Ne, kur ai ka nxjerrë tankët, ne u kemi vu flakën tankëve të tij. Kur ai na ka vra, ne kemi përzarë nga vendi ata, parti krimi. Kur ai na izoloi, bëri gjithçka, ne triumfuam dhe shifeni ku është dhe ku do përfundoj ai sot. Ne jemi parti e paqes. Paqja është forca jonë, por jemi të pamposhtur. Qëndroj. Në momentet më kritike, kjo parti ka patur si frymëzim dhe si moto, ja të vdesim, ja të rrojmë për liri. Po. Dhe pikërisht për këte, ne kemi rrojtur për liri, dhe ne do rrojmë për liri, dhe ne do fitojmë. Bëri përpjekjet më të jashtëzakonshme për ta përmbys raportin. Dështoj dhe vetëm dështoj raport e zgjedhjeve, sepse si kryeministër paguan 10 milion euro taksa tuaja për të mashtruar me lobist, me deklarata, me çdo formë. Por falë punës që bën demokratët, opozitarët, ne grumbulluam, paraqitëm mira dokumenta, kështu që zgjedhjet faktikisht u dënuan me vdekje. Zgjedhjet ishin fars dhe rekomandimi, dy gjëra do më kujtoj, s'do u lexoj raportin këtu, por në Këshillin e Europës, në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Europës, kryetari i delegacionit që i vizitoi Shqipërinë në zgjedhje, në raport e tij rekomandoi në Shqipëri duhet të ndahet partia nga shteti. Pra, në Shqipëri, zgjedhjet i bëri shteti kundra partive. Ishin fars dhe nuk ishin zgjedhje. Tjetrin Parlament Evropian, në Shqipëri, krimi organizuar nuk lejon rotacion në pushtetit. Jam mirënjohës shumë këtyre burrave, të cilët i thanë në aulat më të shquara të Europës të vërtetat që ne mbronim. Miq, tani thash jemi 35 vjet parti. Mund të mos ishim. Mund të kishim pësuar fatin e të gjitha partive tjera, por jemi fal besimit të shqiptarëve. Jemi se qëndruam të pamposhtur. Jemi në prag të një misioni të ri
mision vendimtar për fatin e Shqipërisë dhe shqiptarëve.